E shtuna nuk është ditë pushimi për dy kandidatët për postën e kryetarit të Partisë Demokratike, pasi këtë fundjavë ata nisin fushatën në bazën e PD. Lulzim Basha dhe pse kryetari Bashkisë së Tiranës ndonë se ka drejtuar fushatën elektorale të 2013-s në këtë qark, ka preferuar të zhvilloj takimin e parë në Elbasan pas ditën e 6 korrikut. Basha ka lidhje të forta me strukturat e partisë në këtë qark, që prej fushatës elektorale të 2009-s, kur ai kryesoi listën e deputetëve demokrat dhe arriti të marrë 7 mandate. Me të njëjtën logjik, Sokol Oldashi dhe pse një mirë strukturat e partisë në kryeqytet, pasi ka qenë kryetari Degës së Tiranës dhe ka punuar me to edhe në zgjedhjet për Bashkinë e Tiranës në vitin 2011, takimin e parë do ta zhvilloj para ditën e 6 korrikut në Fier. Në këtë qark, Oldashi ka punuar për dy procese elektorale me radhë me strukturat e PD-s, pasi ka kryesuar listën e deputetëve në zgjedhjet e 2009-s edhe ato të 23 qershorit. Ndërsa kandidatët përgatiten për fushat, Partia Demokratike ka vendosur që të drejtën e votës ta kenë vetëm ata demokratë që kanë marrë kartën e antarësisë para datës 15 maj, një vendim ky që nuk ishte paralajmëruar më herët, pasi figurat drejtuese të partisë gjatë gjithë kësaj jave kanë vendosur afate për antarësimet në mënyrë që sa më shumë demokratë të përfshiheshin në votimin e kryetarit. Ndërkaq, përballë dyshimeve se gara me Soldashit dhe Bashës nuk është reale, demokratët gjykojnë si një gare fort i shërben forcimit të partisë. Sigurisht e gara përfaqëson frymën e Partisë Demokratike, një garë e drejtë, një garë e cila drejtohet nga dy eksponentë të rëndësishëm të Partisë Demokratike, një garë me vizione të qarta për kthimin e identitetit dhe kthimin e Partisë Demokratike në një majorancë. Por edhe pse çdo gjë në PD duket e qetë, tonet e forta të garës kanë filluar të ndjenë së pari në rrjetet sociale të dy kandidatëve. Faqja zyrtare në Facebook e Lulzim Bashës ka qindra komente nga njerëz që e shohin atë si pasardhësin e Sali Berishës, e po ashtu edhe faqja e Sokol Oldashit është plot komente se ardhmja e PD-s është vetëm Oldashi. Por më tepër, Sokol Oldashi tashmë ka në Facebook edhe një faqe si kryetar i ri i Partisë Demokratike, e cila ka marrë dhe pëlqimet e para. Jo vetëm kaq, por Oldashi ka postuar një akuzë të rëndë edhe ndaj LSI-s, duke e quajtur atë parti një çet parash, si për të nënvizuar qëndrimin e tij ndaj kësaj force në raport me rivalin Lulzim Basha, që ende nuk është artikuluar mbi LSI-n dhe Ilir Metën.